Ndotskola 70-një vjeç nga fshati Gajtani Guritëzi ka të mbjellë me duhan 4 dynym tok, e cila nuk prodhon asgjë tjetër përveç kësaj kulture, dhe kjo është e vetmja mënyrë për të siguruar jetesën. Gjysma dytë e muajit korrek është periudha e vjeljes së duhanit, ashtu si fermerët e tjerë të zonës ndoci po përgatitet për vjeljen e më pas për ta nxjerrë për shitjen e treg. Me kulturën e duhanit na merrna, qysh se kam gjonë me këtë punë, se të shpërë toka, shpërëdhën të gjavish, dohen, kush e mja dohanin i banifizmet, përëdhën dohani, del me cilësit, mja dohani jod. Në të kohë e në partijës punës, tanë dohanin kooperativa, gurit zi e ka bonë në përmjet parcelëve të gajtonit. Një zonë tradicionalisht e njohur për kultivimin e duhanit në gurit zi është edhe pika grumbullimit dhe përpunimit, por si pas administratorit të njësis gurit zi, kjo fabrik nuk i ka kapacitetet e nevojshme për të përbaluar sasin e duhanit, që prodhojnë tokat e fshatrave Gajtan, Ragam dhe Sheldi. Është një duhan që ka rendiment, ja morën deri në 15 kintal për hektar dhe 20 kintal për hektar. Cilësia është absolutisht e mirë. Problemi më tepër është i shitjes edhe një i tregtimit të duhanit. Është i vështirë se tregtohet të shitet në zezë. Për arsye se s'ka fabrika të mëdha për grumbullimin e duhanit. Gurizi vetëm 6 km larg Shkodrës njihet si zona cila prodhon duhanin që me dekada, dhe kjo kulturë është e vetmja me të cilët fermerët e fshatrave të kësaj njësie mund të jetojnë, ndërsa familjet e përcjellin brez pas brezi këtë traditë.